Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah'ın efendileri salavat ve selam et peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem yadır boyu. Për Allah jetën e la, amën cigaren sun e la. Kjo ishte fjala e një vllau të cilin e pata në vizit sot para namazit të drekës, të cilin e këshilova që ta lanë cigaren duhani se i vike era. Thash për Allah leje, Tha hoxho, tha për Allah jetën e la, jetën e jap, jetën e la, amën cigaren, tha sun e la. Sa mund të jetë vërtet kjo, sa mund e të robi të jape jetën për Allah, kur cigaren për Allah sun e lane. Nëse robi një mëkat, prej mëkatëve sun e lane për Allah, a është e mundshme që ta bën diçka më të madhe se kjo? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ma amart ma nehejtu kum feçteni bu Ata që u akam daluar shmanguni, lenjani, largohuni Wa ma amartu kum bi fa'tu minhu me statatun Kurse ata që u akam urdruar Me të cilën u kam urdruar Bëjeni si pas mundësis që keni Thot që ku zemin Allah me shiroft Qdo rob, qdo musliman e ka mundësin talane haramin Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha Ma në hejtu kum feçteni bu, atë që ua kam daluar, largohuni, shmanguni, lenja një atë gjë. Nuk tha si pas mundësis, se ndoshta dikush nuk e ka mundësin të lanë të shmanget haramit. Jo, largohuni. Pra çdo musliman, çdo njëri ka mundësin që të lanë haramin. Dhe askush nuk ka arsye për mos lenjën e haramit. Askush së më thotë nuk mundem. Sepse çdo kush e ka mundësin. E për lënien e cigares duhanit, çdo kush e ka mundësin që ta lane. E kur themi veçanërisht për Allah, e lën për Allah çdo mëkat, çdo haram. Njerëzit kanë lënë alkoolin, njerëzit kanë lënë drogën, njerëzit kanë lënë gjuna shumë të mëdhoja. Për Allah, janë friksuar dënimit të Allahut, kanë shpresuar mëshirën e Allahut, ka shprehur dashurinë e tyre ndaj Allahut dhe për Allah i kanë lanë që ato gjunahe. Për Allah njerëzit kufrin e kanë lanë, islamin e kanë pranu. Për Allah njerëzit gjë shumë tjera kanë lanë, për Allah, për shkak të dashurisë së tyre të sinqerit ndaj Allahut. E ti nuk mundesh ta lash një cigare për Allah? Ku është dashuria e sinqerit ndaj Allahut te bareke ve teala? Lus Allahu sinceritet, uzim për mu dhe për ju, të shmangemi harameve, gjunave dhe nëse jemi të sinqert në dashurin dhe Allahut, me njerë të alam haramin. Se me të vërtet, dashuria jo në është i sinqert dhe edumi Allahun me plot sinceritet, si kryu si yn, si zoti yn, dhe se këthimi yn është tek aji, ne me njerë të alam haramin dhe t'i themi Allahu të bareke wa ta'ala. Allahu ju ruajtë.